Git. Dhe qohim në diqka nga tema e parë në përgjithësi numrat dhe zgjidhje e problemeve, historiku i matematikës dhe disa nga përfaqësuesit. Matematika si lëndë rrjedh nga greqishtja, mathema, njohuri, dije, mësim, përbën një fushë të njohur, njohurive abstrakte të ndërtuara me ndihmën e arritjes logjike mbi koncepte të tilla si numrat, figura, struktura dhe transformimet. Matematika dallohet nga shkencat tjera për një rrjedh të veçantë që ka ajo me realitetin. Ajo është e një natyre të pastër intelektuale, e bazuar të një seri aksiomash të deklaruar të vërteta, dhe thot aksiomat nuk janë nështruar në do një eksperimenti apo vërtetimi të tjere, por janë frimzuara nga eksperienca, ose mbi disa postulate, por përkohësisht të pranuara. Një pojmë matematikor, i cili quhet gjithmonë teorem ose propozicion, konsiderohet i vërtet, nëse procesi i vërtetimit të formal që përcakton vlefshmërinë e saj respekton një strukturë arsyetuese logjike deduktive. Matematika është një mjet esencial në shumë fusha si shkencat natyrore, inxhinieria, mjekësia, financat, shkencat sociale. Matematika merret me studimin e raporteve sasiore dhe cilësore të objekteve konkrete dhe abstrakte, si dhe studimin e formave në hapësirë. Ajo është shkencë që studion relacionet dhe thelbin e tyre, ku kuptimi i saj është në thelbi i cili është kuptimi i numrit. Matematika është shkencë deduktive, do të thonë përfundimet e saj janë të përgjithshme dhe janë rrjedhim logjik i aksiomave. Matematika ka një lidhje të veçantë me fizikën. Fillimet e matematikës humben në thellësinë e shekujve. Matematika u shfaq si rezultati vështrimeve dhe përvojës së njerëzve në përmbledhje me problematikat e nevojave praktike. Sistematizimi dhe përmbledhja e njohurive matematikore ka filluar relativisht vonë. Kinezët e lashtë, egjiptianët e lashtë, Babiloni, civilizmi inkëve, pastaj në Indi, kishte një zhvillim të konsiderueshëm të matematikës. Në Greqinë antike, matematika përjetoi një zhvillim të paparë nga një pleat e tërë matematikanës, si që janë Pitagora, Talesi, Platoni, Eudoksi, Euklidi, Arkimedi, e tjerë. Grekët e vjetër, matematikën e kuptonin në sensin e gjeometrisë, dhe të parët ishin ata që të vërtetat matematikore, të cilat ata i quanin teorema, i vërtetonin. Njohuritë matematikore të grekëve të vjetër, më vonë, i përvetësuan edhe pasuesit arabët, të cilët quhen edhe themelues të algjebrës. Përkthimet arabe të veprave matematikale në grek në mesjet depërtuan në Evropë. Pastaj, shtiqen dhe zhvillimin matematikës e morën në dorë europianët. Në këtë periudhë mund të përmendni Vietin, Cardon, Fibacin, e tjerë. Më vonë dolën edhe në skenë René Descartes, Pascali, Leibnici, Bernoulli, Gaussi, Euleri, e tjerë. Në fund të shekujt 19, David Hilbey, një matematikan i shkëlqyer gjerman, Kongresin ndërkombëtar të matematikës të mbajtur në Paris në vitin 1900 propozoi dhe formuloi 23 probleme matematikore, të cilat shekuj 19 i ala në trashëgimi shekujt e 20. Shumë prej këtyre problemeve ju preokupuan matematikanën nga gjithë bota. Një kohë të gjatë dhe shumicë e tyre u zgjidhën pas një pune të palosshme ku participuan një numër i madh matematikanësh nga gjithë bota. Matematika në ditët e sotme përjetoi një zhvillim mbarëmendës dhe është e shpërndarë në shumë degë të socializuara të cilët janë mjaft abstrake. Sot është e pamundur të të gjendet një autoritet si Hilberti, i cili këtë të ketë një pasqyrë për të përgjithshme për cilësitë
pasqyrë të përgjithshme për të gjithë degët e matematikës. Po ashtu, nuk u bëgjet një matematikanë që në fund të shekullit 20 propozoi problemet për shekullin 21. Kjo është e kuptueshme sepse matematika, si dhe të gjithë shkencat tjera, kanë përjetuar një zhvillim të madh, por një analogji për afërt me Gilbertin Clay Mathematical Institute në fund të Tony Montana ofroi një shërim për $1 milion atij cili jep një zgjidhje të pranueshme njërit për 7 problemeve të shekullit të 20. Deri më sot, zyrtarisht nuk është ndarë asnjë çmim, problemi vetëm i zgjedhur është hipoteza Poincaré, të cilën e zgjodhi Grigori Perelman, por ki fundit e vrozoja 6 probleme e tjera janë të hapura. Matematika në ditët e sotit Matematika në interakcion me shkencat tjera e ndihmon zhvillimin e tyre, por në ditën që një kohë ajo edhe vetë pasurohet. Sot matematika ka depërtuar edhe në ato degë të shkencës në të cilat deri para pak kohësh asnjë ishte imagjinueshme. Matematika në përgjithësi e mban karakterin e njerëzve të cilët zhvillojnë ata, është i gabueshëm mendimi i njerëzve për të cilët matematika është e pakuptueshme, se në matematikë nuk ka konteste dhe çdo gjë është e qartë. Dërimet matematikane ka pikpamje të ndryshme nga matematika, fatmirësisht kjo nuk thot matematika nuk ka perspektiva të ndryshme. Konceptet matematikore. Konceptet dhe strukturat themelore matematikore, jo vetëm si njësi, por të posaçme, por dhe si ndërlidhje me konceptet dhe strukturat tjera matematikore, asnjëri prej konceptet matematikore që shqellohet nuk na paraqet vetë për vete. Konceptet dhe strukturat le të shqyrtohen edhe kontekstet të njohurive dhe ambienteve të tjera matematikore dhe jashtë matematikore, si dhe situata të ndryshme mësimore. Estetika dhe frymëzimi i matematikës e pastër dhe matematika e aplikuar. Përfaqësuesi Isaac Newtoni, matematika del natyrshëm në trajtime e llojshme të ndryshme të problemeve, së pari këtë e gjen në tregti, maqen e kohës, në arkitekturë, në më vonë astronomi, në ditët e sotme, të gjithë shkencat merren me problemet e studiuara nga matematika dhe shumë problemet lindin vetëm në matematikë. Por, për shembull, fizikanti Richard Feynman shpiku metodën e integralit të shtegjeve dhe mekanikën kuantike, duke e përdorur një kombinim të arsyeshëm për matematikën dhe departimin e fizikë të problemit. Në ditën e sotme, teoria e fijeve, një teori ende në zhvillim, e cila përpiqet për bashkimin e 4 forcave themelore natyrore, vazhdon të frymëzojë degë të reja të matematikës. Disa metoda matematikore janë të vlefshme në zonat përkatëse që i dhanë shkak asaj metode dhe mund të aplikohen për zgjedhjen e problemit më tej në atë fushë. Por shpesh matematika e frymëzuar nga fushat e caktuara del të jetë e dobishme në shumë fusha për të gjitha, bashkë me koncepte të tjera matematikore. Një dallim bëhet shpesh mes matematikës së pastër, e quajtur thjesht matematikë, dhe matematikës së aplikuar, me gjithë temat nga matematika shpesh i gjejmë aplikime direkte, për shembull, teoritë e numrave dhe në kriptografi. Fakti është edhe matematika më e pasë shpesh rezulton të ketë aplikime praktike, edhe ajo që Eugen Wigner e quajti efektshmëria e arsyeshme e matematikës në shkencat tjera. Me këte, pas unë ju thash disa shembull, ju tregova disa gjëra, kisha pas dëshirë që ju të ndëgjoni më shumë video këtë vit, të angazhoni më shumë dhe të kërkoni platformën Eduino.mk ku keni e klasën, e platformën dhe e uqillnica, ku do të gjeni shumë video përshkrime, që i themi ne video leksione, në të cilët ju do të gjeni njësit mësimore tuaja për këtë vit, do të ketë përjaftë të caktuara, sipas plan programi. Këta video do të shkojnë
do të kontrollohen prej Byrës Arsimit të Shkencës dhe do të nxirren në publik. Faleminderit edhe një herë. Ju përshëndes, kalofshi mirë.